Pa, dua të marrë pak edhe shqetësimin në një mënyrë apo në një tjetër që ka Arilda, sa i takon draftit edhe asaj që është diskutuar deri në këtë moment, edhe sigurisht më pas do të ndalemi te vullneti politik. A do të gjehet kësaj herë? Atëhere, mendoj që për posa saj që shikohet publikisht lëvizjeve politike që partit bëjnë, duhet të gjithashtu të konsiderohen motivacione të pasyre, sepse aty faktikisht shihet e vërteta. Unë mendoj që Partia Socialiste faktikisht nuk e ka vullnetin për votën e diasporës. Dhe kjo shikohet nga fakti që për disa muaj, që kur është të kalu vendimi i gjykatës kushtetuese, Partia Socialiste, eksponentët e saj, duke përfshi dhe kryeministrin, janë shpreh publikisht duke thënë që nuk e mundsojmë dot votën e diasporës, sepse fillimisht emigrantët duhet të regjistrojnë në vend banimin në gjendjen civile. Gjë që ishte një lloj arsyetime jo logjik dhe nuk mund bëhe kurse si pengesë për mundësimin e votës së diasporës. Dhe zoti Krashi përmendi që arsyeja pse vota e diasporës nuk ka kalu asnjëherë sepse nuk ka pas dakordësi politike. Mirë, po le të kujtojmë se në zgjedhjet e fundit kushtetuta u ndryshu njanshmërisht për të heqë koalicionet parazgjedhore. Mirë po, jo për të bërë votën e diasporës. Pra duket se kur Partia Socialiste ka dëshirë të bëjë diçka, ajo e bën. Edhe njanshmërisht. Mirë po, momentalisht i sinqert apo i pasinqert, Partia Socialiste ka sjell një projekt ligj dhe tani topi është në anën e opozitës. Po. Ata do duhej, nëse me të vërtet e duan votën e diasporës, të thonë ne e shkëpusim votën e diasporës nga negociatat tona politike, kjo është çështje mbi negociatat tona, ky është vendimi i gjykatës kushtetuese, është një vendim që prek miliona shqiptarë, sipas censusit fundit 2.2 milion shqiptarë jetojnë jashtë vendit dhe 2.4 milion jetojnë brenda. Po, gjysë për gjysë, do më thënë është numër shumë i lartë. Është jashtë. Dhe nëse opozita e do me të vërtet votën e diasporës, duhet të thojë, ok, ky është projekt ligji jon, hajde të akordsohemi për votën e diasporës dhe pjesën tjetër e lëm jashtë.